Presidenti e Bankës Qendrore Evropiane Christine Lagarde përsëriti thirrjen e saj për integrim ekonomik në të gjithë Evropën, duke argumentuar se intensifikimi i tensioneve tregtare globale dhe një hendek në rritje teknologjike me Shtetet e Bashkuara krijojnë urgjencë për një veprim të ri. Presidenti i zgjedhur i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump ka premtuar të vendos tarifa për shumicën, nëse jo për të gjitha importet, dhe se Evropa do paguante një çmim të rënd për të pasur një suficit të madh tregtar me SBA-n për dekada. Mjedisi gjeopolitik është bërë gjithashtu më pak i favorshëm, me kërcënime në rritje ndaj tregtisë së lirë nga të gjitha anët e botës, tha Lagarde në një fjalim, pa ju referuar drejt për drejt Trumpit. Ndërsa Evropa ka bërë një farë përparimi, anëtarët e BE-s priret të zvoglojnë shumicën e propozimeve për të mbrojtur interesat kombëtar në dëm të bllokut në tërësi, tha Lagarde. Kur paratë në të vërtet hyjnë në tregun e kapitalit, ato shpesh qëndrojnë brenda kufive kombëtar ose largohen për në SBA me shpresën e kthimeve më të mira, shtoi Lagarde. Prandaj Evropa duhet të zvogloj koston e investimit në tregjet e kapitalit dhe duhet ta mbajë regjimin rregullator më të lehtë për rrjedhjen e parave në vendet ku nevojitet më shumë. Një zgjidhje mund të jetë krijimi një regjimi regulator në mbar BE-n dhe disa emetues që mund të zgjedhin këtë kuadër. Pra Evropa duhet të bëjë më të lehtë për investimet që rrjedhin në kapital sipërmarrës dhe që bankat të financojnë bizneset fillestare, tha ajo.